Hup, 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 hup. Schemă ce bă-mi pup, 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 schemă, pup. Hup, hup, pup, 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 pup. Ce-ar chemă, ce-ar chemă? Hup, pup. N-am bytë në dembelat. Si kush thot, si kush thot, mërë. Kush thot? Ti, mërë, ti. Kush thot ti, të mbytë në dembelat, të ti. Kupton dhe që njerëzit më përpara kanë qënë më punëtor. Vërtet? Aqë shumë punonin, sa kanë bërë shpiket të më dha për vetën. Qëfar kanë bërë njerëzit shpiket të më dha për vetën, mo? Kanë shpikur zjarin. Që në 97-ën. 97-ën shpik zjarin, e? Pastaj më vonë, kanë shpikur femrën. Kur më vonë, nga 2002-shi? E, 2002-2003. Sa thua, mo? Kure, kupton ti që bota në fillim shpiku mashkullin. Po, Adami, po. Pastaj s'kishte kush lande pjatat edhe shpiku femrën. Ua! Femrat nuk i lejohet duat rokasin këtë moment, vetëm meshkujt. Ndërsa sot... Lejohet meshkujt duat rokasin, mo, va. Regull. Regull. Bravo. Ndërsa sot çfarë? Ndërsa sot 1.300.000 halle vendi dhe nuk del një shqiptar që t'jap zgjidhje. Po pse s'del ti t'jap zgjidhje, ha? Dhe un shqiptar jam. Ore, ca halli ke një që po bën kështu po po thua çfarë? Ore, si ça halli? Vajta gjithë ditën kërkon ja dy viza edhe si gjej. Si do dy viza? Ça viza do ti më? Ore, doja të kaloja rrugën. Ha, vjet bardha për të kaluar rrugën. Ishim fshir. Po si e bërë? Kaloi një vajzë aty. Ha? Po e mori makina. Nuk e ndihmove çik ti më? Vajta me vrap unë edhe ha? Bëra një selfie. Ta kishte kujtim. Ajo qira, ha? Pastaj ika 200 metra më tutje ku ishin vizat të bardha. Ha? Ta bëj të kaloi unë, më ndaloi polici. Pse? Prica se po kalojnë makinat e zeza të zyrtarëve syzinj. O, po kaloi qeveria. Ndalon trafiku, bëhet kështu, ata të kalojnë, po. Kaloi një vajzë tjetër aty, e shtypi autobusi kombinatit. E. Po nuk e ndihmove atë? Vajta me vrap unë atje, edhe i thamë unë digje kur kalon autobusi unazës. Miqi nuk e pyte për porcelanit, ore nuk e ndihmove atë. Ore su përgjigj fare tjetra. Po pse? Po kanë halle njerëzit. Hajde, hajde. Hajde, hajde, timor. O, qërë bërët, qërë bërët? Pastaj, i thash vetes. O, gjigant. Po, vetja, që tha vetja? Tha vetja. O, që më rritha? Jepi zgjidhje e kësaj pune. Edhe ti dhe zgjidhje? E, vajta në shpi, tapetin e koridorit. Bojën e këpuc... Bojën e këpucve. Të zez? Të bardhën e vezës. Edhe? Brak të shpikje. Kjo shpikje, mo? Ua, vizat e bardha portative. Ua, që ditme. Një sekund. Shiko, more, shiko. Ua. Bravo, ashtu. Pasha, tani. E, kjo shpikje meriton një duartë rëgjit e fuqishme fare, ta fedi, ma. Ua! Ore! Tak në rrugë të... Tak, tak, vjen makinat shtyp, apo jo? Ore, s'kemi moshën e tani të kërkojmë vizat e bardha në për Tiranë. Jo i lagu shiu, jo si lagu shiu. Jo, kjo shpike e shkëllqyë. E shkëllqyë. Një të marrë këtë me vete, e shtronë kur të duash, kalonë kur të duash, e mbledh, ikë në shpi, shikon Albandu dushin. Shpike e shkëllqyë, s'kam të thema. E, po s'kam baruar me kaqë. Pse? Kjo është vetëm demoa. Kjo është vetëm demo? Demoa e shpikjes, do t'a zgjeroj më shumë. Që do i bësh, ma? Këtu në mest, ha? Do montoj një banak, të vogël, me një 3-4 gota të vogla, që kur kaloj njerëzit, të pindoj një freskuse. Po pse kjo është pika, ma? Ure zde leku ndryshe. A, dijo, e sheti këta, e shet? Është shitur kjo. Është shitur? Kjo dhe të tjera. Ti ke shitur vizat e bardha? Ure tregu i sigurt i vizave të bardha. Ku, ma? Në Laç. Oh, jo, jo, e pas ke gjetur, e? Eh? Ani, do t'a bëshet ti një punë, se unë fëtiqa. Po, do t'a bëjt dhe unë një punë, një sekundë, me që jemi në rrugë, edhe ata i do vinë tani në skenë, kanë emër rrugë. Ftojmë grupin Pedonalia! Kape, një pas.